publikut. Le ta marr atëherë fillimisht pozicionin e zotit Dugolli, shumë shkurtimisht. Dugolli nuk ka marrveshje në Bruxell, tani ma e kemi qartë pozicionin e qeverisë së Kosovës. Si e pa t'ju dhe ma mendoni që bëri mirë zotit Kurti me konstatimin që dha dhe me shpjegimin që dha në qëndrimin zyrtar, edhe pas një insistimi të jashtëzakonshëm të trojkës evropiane? Po, unë besoj që ajo që doli tani edhe që u komuniku përmes një komunikate, pra zoti Kurti, në vazhdimësi pati thënë edhe pati deklaru që Serbia nuk është e gatshme që të zbatën marrveshjen, sepse për të zbatu një marrveshje duhet një nënshkrim, pra që është baza kryesore, kisha me thënë, e marrjes obligime, sepse nëse ju kujtohet më njëherë pas dakordimit të asaj marrveshjes edhe të aneksit në Ohër, Vučić në Beograd tha unë nuk kam nënshkru asgjë. Pra, që i bi se ai atë dakordim nuk e ka llogaritur asnjëherë si një marrveshje, gjë për cilën ai në vazhdimsi me veprimet që i ndërmerte krahas sulmit që i bante Kosovës, i thynte edhe ato parimet e asaj marrveshje së dakorduar, dhe zoti Kurti në vazhdimsi edhe atëherë pati thënë edhe tash po thetë se pa një marrveshje të nënshkruar ku obligohet secila palë, në këtë radhë Serbia, që të zbatën marrveshjen, nuk mund të ecet përpara. Koha po na jep të drejtë se gjithatë që ka thënë zoti Kurti ka pas të drejtë, sepse ndërmjetësit në një farë forme kanë qenë... Zoti Dugolli, a mendoni që është rasti humbur marë parasysh insistimit ndërkombëtar, insistimit evropian, insistimit të Treshës, ka në ardhur liderët më të fuqishëm të bashkimit evropian, zoti Macron, zoti Scholz dhe zonja Meloni, dhe kanë lutur palët që të lëvizin për para. A mendoni që është rasti humbur dhe a mendoni që për këtë me një farë forme mos pajtim mund të ketë konsekuenca për Kosovën? Jo, në asnjë mënyrë nuk prest konsekuenca, ndonë se deri tani ka qenë dialogu apo procesi dialogut nuk ka qenë fair sa i përket trajtimit të Kosovës, pra të Kosova është qërtu, është ndëshku, është sankcionu, pa të drejt, dhe tani kemi një situatë kajtësisht tjetër, pra mas 24 shtatorit, kur u kaluan më shumë se një muaj, dhe ende nuk ka një qartësi të plot se qëfar masa apo qka do të ndërmer bashkimi evropian, shtetë e bashkurat Amerikës, ka shi ati provokimit të madhë, ati incidenti, ati sulmi të pa shambull ndaj sovranitetit dhe integritetit teritorial të Kosovës. Edhe kjo, unë besoj që është një ndër temat që aty është ngrit dhe me të drejtë është ngrit për shkak se siguria e Kosovës është tani prioritet. Duke mos e mohu gjithashtu edhe procesin e normalizimit, pra edhe zbatimin e marrveshjeve për cilat zoti Kurti ka thënë edhe aty e ka thënë e vazhdimsi që Kosova është e gatshme që të ecë përpara në zbatimin e marrveshjeve të dakorduara, por gjithmonë kemi qenë skeptik sa i përket kësaj, sepse Serbia me vetë faktin që ka mohu qëtë firë në nënshkruan, ajo ka dhënë sinjale që nuk dënë zbatën. Ok, ta marrim edhe opinionin fillestar nga zoti Haziri. Zoti Haziri, nuk mjaftuan as treshja, nuk mjaftoi as treshja e madhe evropiane të bindë palët për një marrveshje, teksa e pam edhe shpjegimin e zotit Kurti. Ju i keni parë me siguri edhe paralajmërimet e mëhershme, për juve është një rast i humbur apo është qëndrimi një bursthetasi? Kjo çfarë po e thekson Kurti nëpërmjet komunikatës?